Nëse sot do të ishte dita e fundit e jetës suaj, si do ta kalonit? Shnetë dhe shu jetës si me dhe shu. E zë nëse? Qa, e shu një emision këshu? Po, është intervju. Po ti e o vla, fike e kamrë se në shone. E qa do të e mu më shumë? Po, si do kaloje, ditë në fundit? Si do kaloje, po tani, po ti është keq, keq e kalon. Po ti është mirë, mirë e kalon. E re, fike e kamrë në dhe. Qo si jam? Mos më ngjesh të peng. Mos më ngjesh të peng. Vetëm pasuria. Si do shpenzoje pasurin për një ditë? Po për një ditë nuk shpenzoje shë. Se ke shumë pasuri? Po. A do jepi për bëmirësi? Po, ti që në nevoj shme dhe jepni. Po, pasuri prona kam, se këshu biznes se s'kam, si që kanë këtë në Tiranë. Ca prona në fshatë kam. Se vej? Una. Na verati lëgu.